Libri dhe interneti, dy dritare drejt dijes, tradita që flet dhe teknologjia që lidh, objektivat e projektit. Të krahasoj librin dhe internetin si burimet e dijes, duke nxjerrë në pa vlerat përparësi të kufizimet të secilit. Të ndërgjegjësojnë nxënësit për rëndësinë e leximit të librit si themeli i kulturës, mendimit kritik dhe formimit shpirtëror. Të nxjisë përdorimin e internetit në mënyrë të përgjegjshme, përgjithëse dhe edukative. Të zhvilloj aftësitë kërkimore, analitike dhe komunikuese të nxënësve përmes punës në grup. Të tregoj se libri dhe interneti nuk janë kundërshtar, por bashkëpunëtor në rrugën drejt dijes. Të motivojë nxënësit të krijojnë një raport të ekuilibruar mes teknologjisë moderne dhe leximit tradicional. Ky projekt është punuar nga Arbër Balla, Mirela Kala, Michel Matoja, Noemi Koçi dhe Rana Xhoxhi. Libri dhe interneti. Libri ofron informacion të përzgjedhur dhe të verifikuar, ndërsa interneti ofron sasi të madhe informacioni në kohë reale. Libri nxit përqendrimin dhe leximin e thelluar, por interneti mund të shpërqendrojë për shkak të rrjeteve sociale. Libri ndihmon në zhvillimin e mendimit kritik, ndërsa interneti kërkon aftësi për të dalluar informacionin e saktë. Libri ka vlerë kulturore dhe historike, kurse interneti ka vlerë teknologjike dhe praktike. Libri nuk varet nga teknologjia apo interneti, por interneti vetë varet nga pajisjet e lidhja online. Libri ofron përvojë personale dhe emocionale, ndërsa interneti ofron përvojë ndërvepruese dhe vizuale. Libri ka një ritëm të ngadaltë për të qëndrueshëm, ndërsa interneti ka një ritëm të shpejtë dhe dinamik. Libri formon disiplinë dhe durim, ndërsa interneti kërkon vetë kontroll dhe përgjegjësi. Kodi etik për internetin, 5 rregulla për përdorimin e internetit. 1. Kontrolloj burimin para se ta besoj informacionin. Jo çdo gjë online është e vërtetë. 2. E përdor internetin me qëllim, jo për të humbur kohë. Çdo klik duhet të ketë arsye. 3. Respektoj të drejtën e autorit dhe nuk kopjoj pa cituar. Dia ndahet, por autorësia respektohet. 4. Nuk ndaj informacione personale dhe ruaj privatësinë time. Siguria është më e rëndësishme se populariteti. 5. Baraspeshoj internetin me librin dhe jetën reale. Teknologjia është mjet, jo zëvendësim i mendimit. Thënie për librin dhe internetin, nuk ka rëndësi nëse lexojmë nga libri apo nga interneti, rëndësi ka që leximi të mos humbas. Neil Gaiman, teknologjia dhe interneti nuk janë armiku i librit. Armiku i librit është mos leximi. Ray Bradbury. Në epokën e internetit, libri mbetet prova më e fortë e mendimit të thellë njerëzor. Ismail Kadare. Librat janë mënyra më e mirë për të kuptuar botën. Teknologjia është mjeti për të shpërndarë këtë kuptim. Neil Gaiman. Nuk ka rëndësi si lexon, në letër apo në ekran, rëndësi ka të mos rreshës së lexuari. Ray Bradbury. Dialog mes librit dhe internetit. Në një bibliotekë të heshtur mes rafteve të mbushura me kujtime, një libër i vjetër hapi faqet e tij të zverdhura. Përballë tij ndriçonte një ekran i mbushur me dritë dhe shpejtësi. Ishin libri dhe interneti, dy botë ndryshme, por të destinuara të takoheshin. Libri foli i pari. Unë mbaj në faqet e mia zërin e brezave. Kam udhëtuar në përshekuj, kam ruajtur gjuhën, historinë dhe shpirtin e njerëzve. Më lexon ngadalë për të mësuar thellë. Interneti buzëqeshi me dritën e tij. Unë jam shpejtësia e kohës moderne. Në një çast të botën, sjell dije, lajme dhe mundësi. Unë e bëj dijen të arritshme për të gjithë. Libri u mendua për një moment dhe tha: Është e vërtetë që ti je i shpejt, por jo gjithmonë i sigurt. Fjala ime është e peshuar, e kontrolluar dhe i qëndrueshme. Interneti u përgjigj me qetësi. Edhe unë gaboj ndonjëherë. Por pa mua, fjala nuk do të fluturonte kaq larg. Unë ndihmoj të mos mbetesh i mbyllur në rafte. Në atë çast biblioteka dukej më e gjallë, libri dhe interneti e kuptuan se nuk ishin armiq, ata ishin plotësues të njëri tjetrit. Libri ruan rrënjët, interneti hap krahat. Pa librin dia humb thellësinë, pa internetin dia humb shtrirjen. Vetëm së bashku ato i shërbejnë vërtet njeriu dhe gjuhës shqipe. Libri dhe interneti janë dy dritare drejt dijes. Njëri hapet ngadalë dhe të çon thellë, tjetri hapet shpejt dhe të lidh me botën. Kur mësojmë të përdorim me zgjuarsi, dia bëhet më e plotë dhe më e qëndrueshme. Ashtu si drita ka nevojë për dy krah për të përhapur, edhe dia ka nevojë për librin dhe internetin. Vetëm duke i mbajtur në ekuilibër, ne ndërtojmë një rrugë të sigurt drejt së ardhmes. Ju falenderojmë për vëmendjen dhe për kohën që na kushtuat. Shpresojmë që ky projekt të ketë hapur një dritare të re reflektimin mbi mënyrën se si kërkojmë dhe ndërtojmë dijen çdo ditë.